Ardhur në studio Ardian Haçkaj, shumë faleminderit që jeni këtu. Është hera dytë jeni, apo jo? Po. Ardian, po presim të çelen negociata. Dhe shkruar një lloj pritëmërie e madhe. Në fakt ka bërë kryeministri Rama që nuk ka demonstruar ndonjë entuziazëm dhe duket sikur ka si strategji, që nuk po demonstroj entuziazëm, sido që jam i sigurt, ose të paktën më i sigurt se ç'kam qenë, në mënyrën që të mos ballafaqohem me ndonjë zhgënjim si zhgënjimi që ishte herën e kaluar. Kjo është logjika apo jo? Është një zgjedhje racionale e kryeministrit shqiptar, duke marrë parasysh që në rastet e kaluara, pavarësisht të opinionit pozitiv të Komisionit Evropian, shtetet anëtare, disa shtete caktuara anëtare kanë dhënë një vendim negativ, gjë që ka ndikuar në bllokimin e hapjes zyrtare të negociatave dhe shtyrjen e saj për në Zagreb për në maj. Është logjike, është e kuptueshme. Domethënë po luan me barazimin xhep, po na hapën është shumë mirë, po nuk na hapën, ne do vazhdojmë për performat. Po në fakt do hapen? Shpresat asnjëri nuk e di, shpresat janë pozitive. Raporti i progresit Komisionit Evropian sapo doli para 2 javë pati një konkluzion shumë pozitiv. Nëse është raporti i Komisionit Evropian, dhe herën e parë ishte raporti ishte i lezetshëm. Është e vërtetë, por ajo që ka ndodhur ndërkohë është që Komisioni ka adoptuar ose ka promulguar strategjinë e re të zgjerimit të ripar. Në shkurt, kjo strategji ka dhënë udhë ose ka dhënë përgjigje shqetësimeve të presidentit Macron për sa i përket një pjesë të kushteve që nuk mund të përmbusheshin nga vendet kandidate si Shqipëria ose si Maqedonia e Veriut në të rast që ka qenë reformimi i brendshëm i BE-s dhe rritja e kontrollit të shteteve anëtare mbi procesin e zgjerimit negociatave. Pse çka ka ndodhur në këtë drejtim? Këto muaj, çka ka ndodhur? Jo, nuk ka ndodhur ndonjë gjë shumë e rëndësishme, përveç se Shqipëria ka progresuar pak më shumë në rrugën e përmbushjes kushteve, po ajo që duhet kuptojmë të gjithë është që kur u tha jo para një viti, kryesisht nga presidenti Macron, u kërkua që të përmbusheshin 2 kushte. E para që të rritej kontrolli dhe siguria që vendet e Ballkanit perëndimor nuk do të theshin brava gjatë progresit tyre drejt BE-s, domethënë do të ishin në mënyrë solide në shinat e zgjerimit, nuk do ndodhin fenomene si në rastin e Hungarisë për shembull, që ka rritjet ekstremit djathtë etj, nuk do krijoheshin probleme. Dhe e dyta ishte që Bashkimi Evropian do të arrinte që të menaxhonte më mirë procesin. Kjo e dyta është diçka që i përket Bashkimit Evropian ku neve nuk mund të bëjmë ndonjë gjë. Edhe kjo është marrë parasysh në metodologjinë e re të zgjerimit. Unë kam marrë Ardian që Komisioni Evropian është më bujar, më dorëlëshuar, edhe e jep notën e mirë më kollaj se sa vendet anëtare. Kjo shpjegohet me faktin se ata në një farë mënyre promovojnë edhe punën e tyre, apo është një zëmërgjërsi që shpjegohet me gjëra të tjera? Nuk besoj që janë zëmërgjër, por është gjithashtu e saktë ajo që thatë dhe juve, promovojnë në një farë mënyrë punën e tyre. Sidoqoftë problemi është pak sa më kompleks, në sensin që në Komisionin Evropian përbëhet ose punëson persona që janë europianistë, domethënë janë të bindur në ideologjinë e integrimit gjithmonë më të ngushtë. Kështu që me përkufizim, këto vende një ditë do të bëhen anëtare të plota të Bashkimit Evropian. Domethënë kjo është emëruesi më i vogël i përbashkët i një personi për të punuar në Komisionin Evropian. Nga ana tjetër, shtetet anëtare, gjithmonë më tepër, sidomos këto vitet e fundit, janë bërë më prezente në procesin e zgjerimit. Më përpara nuk kanë pasur ndonjë interes dhe nuk kanë pasur as përpjekje konkrete për të monitoruar, për të ardhur në terren, për të pyetur me njerëz dhe për të dhënë një mendim që ka qenë ndryshe nga mendimi i BE-s. Ajo që është shumë e rëndësishme, ju vut gishtin në diçka që është sistemike në procesin se si po zgjerohet tashti Bashkimi Evropian. Së pari, edhe ne, domethënë tu mund të flas me konfidencë sepse ne po e studiojmë që për 1 vit e gjysmë pak a shumë do jemi pionier të identifikimit të kësaj metodologjie të re. Dhe kemi identifikuar disa përbërës. Përbërësi i parë është që shtetet anëtare janë gjithmonë më tepër prezente. Ju thatë përpara, Komisioni bënte raportin, ja dërgonte Këshillit Ministrave, ku përfaqësohen shtetet anëtare, ata në bazë të raportit i vinin vulën. Edhe thoshin kalon zgjerimi. Pak a shumë si dinamika parlament, president për momentin. Domethënë ku presidenti e shikon po i vë vulën, kësaj që po diskutohet punë në Shqipëri. Kanë që kanë dëshuar?
Tashti, ajo që ka ndryshuar është që prej disa viteve, vendet anëtare, Gjermania, Franca, Holanda, Danimarka, nuk presin që të marrin raportin e komisionit në Bruksel edhe të vendosin mbi bazën e dhënave që jep komisioni, por vinë në vend, bëjnë hulumtimet e tyre, bëjnë intervistet e tyre, bëjnë procesin e skrutinizojnë, kontrollojnë situatën në vend, i bëjnë raportet tek parlamenti i tyre, në strukturët e tyre kombëtare, dhe kur vjen momenti për t'u parë në Bruksel, atëherë ato kanë mendimin e tyre që është formuar dhe është pjekur gati në të njëjtën kohë me mendimin e komisionit. Kështu që raporti i komisionit përfaqëson edhe opinionin e tyre. Se herë. Raport de facto po, sepse komisioni deri në 2020, deri në shkurt 2020-s, ka punuar në mënyrë de facto me shtetet anëtare për të përgatitur raportin. Nga 2021 shi e tutje, shtetet anëtare e kanë zyrtarizuar me metodologjinë e re mundësinë e tyre për të qenë prezente në të gjitha fazat e procesit kontrollit. Por mund të themi, edhe është pyetje shumë me vend, mund të themi që vendimi që ka dalë tashti para 10 ditëve përmban në një farë mënyrë një konsultim shtërues të komisionit me vendet anëtare. Ardian Haçkaj është më optimist se kryeministri Rama, që do çelë negociatat. Mendoj që kryeministri Rama është kryeministër, është njëri politik edhe ndoshta arrin, domethënë ka mjeshtëri shumë e shumë më të përparuar se unë për të sjellë në publik, për të komunikuar në publik. Është më informuar se ju? Sigurisht. Po nuk duket ta thënë, ai sigurisht ka kontakte personale, po gjërat kanë dalë në evidencë, edhe për njerëzit që i studiojnë dhe analizojnë gjëra të tilla siç jeni ju, ka përshtypjen se pak sekrete duhet të ketë. Besoj që për momentin, për sa i përket marrjes vendimit për metodologjinë e zgjerimit, mund të kufizohet në disa pika. Nuk është më i përhapur. Domethënë e para është çfarë po diskutohet në Bundestagun gjerman, e dyta si e konsideron presidenti Macron, e treta si po diskutohet i gjitha kjo problematik me parlamentin holandez. Domethënë janë 3 pika ku po fokusohen përpjekjet. Për sa i përket parlamentit gjerman, një takim që u bë javën e kaluar nga Joachim Falenski, që është këshilltari kryesor i CDU-s, i grupit parlamentar CDU-s në Bundestag, me sa kuptova unë, isha dhe unë prezent, me sa kuptova unë, Bundestagu do t'japi një vendim pozitiv, përveç se ndodh diçka e paparashikueshme, në Ballkan gjithmonë ndodhin gjëra të paparashikueshme, por për momentin debati nuk është më tek hapja e negociatave, debati është si do t'i monitorojmë. Domethënë pas hapjes negociatave. Për sa i përket presidentit Macron, presidenti Macron mori 2 gjëra që kërkonte. Mori një shtim të kontrollit të vendeve anëtare gjatë procesit negociatave. Ndoshta ka pasur dhe negociata me Gjermaninë bilaterale për sa i përket fushave që nuk e prekin direkt zgjerimin, po që zgjerimi është futur në mënyrë, domthonë, nga ana shkruaj. Mund ndikojë Ardian fakti që Merkeli është në perëndim të karrierës vet, ajo është duke ikur, edhe nuk është personazh i fortë që ka qenë para asaj kohësh. Mund të ketë ndonjë lloj impakti kjo në këtë procesin tonë? Ajo ka qenë dashamirës, apo jo? Po, dashamirës, është e vërtetë, domethënë. Ka qenë dashamirës për shkak të inspirimi personal apo është politika jashtme gjermane që besoj që janë të dyja. Është dashamirëse përkundrejt zgjerimit drejt lindjes, mos harrojmë që zonja Merkel vjen nga pjesa lindore e Gjermanisë, që ka qenë ishte Republika Demokratike Gjermane, e para, e dyta vjen edhe nga fakti që ka qenë një nxënës e kancelarit Kohl, që së bashku me presidentin Mitterrand janë ndër pionierët dhe mbështetësit më të mëdhenj të Bashkimit Evropian të forcimit për dhe të zgjerimit të tij. Kjo që përmendet juve është shumë e rëndësishme. Dinamika e zgjerimit varet në mënyrë të pasgjithshme nga raportet e forcave të mbështetësve ose të kundërshtarëve të saj brenda Bashkimit Evropian. Fakti për shembull që presidenti Macron i tha jo zgjerimit para një viti, kishte të bënte kryesisht me 2 arsye, sipas bisedave që ne kemi me kolegët tanë francezë që janë pranë presidencës edhe pranë qeverisë franceze. Domethënë e para vjen, ato interpretojnë së pari nga një rënje populariteti i tij nga demonstratat e vazhdueshme nga jelek verdhët. Kur bie për
populariteti bie pak a shumë edhe pushteti ose perceptimi i pushtetit. Kështu që Macroni nga flamurtari një Europë të madhe të fuqishme, rajnë çik dakord reduktoi dëshirat e tij për një Europë më të vogël, por më të kontrollueshme. Kjo është e para. Prandaj dhe zgjerimi domethënë kaloi në fazë të dytë, e para ishte forcimi i Europës. Pika tjetër që shkon në sensin e pyetjes që ju sa përmendët, është fuqia e Francës. Sa fuqishme është Franca për të mbështetur zgjerimin dhe për të marrë ato që do nga vendet e tjera anëtare. Nuk është shumë e fuqishme për momentin, dhe kjo tregon faktin që pse Macroni përdori zgjerimin në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut për t'i furtur si ushtar në fushën e shahut që po luajnë me Gjermaninë, në mënyrë që ta kushtozoj zgjerimin në Ballkan të BE-s me një rritje të kontributit të Gjermanisë në buxhetin e Bashkimit Evropian. Me këtë arsyetim që bëni ju, krijon edhe idenë që ky proces i anëtarësimit të vendeve si Shqipëria në BE më shumë se nga detyrat e shtëpisë varet edhe nga ca konvenjenca të shteteve anëtare, siç është Franca, por varet edhe nga situata politike konkrete, siç ishte edhe kjo e Francës, që thatë ju. Ndodhin ca protesta, ndodhin prapë ca protesta, mund dalin prapë i lek verdhë dhe ne penalizohemi. Kështu është pak shkurajuese që procesi nuk lidhet direkt me detyrat e shtëpisë, për të përdorur një term që përdoret shpesh në gjuhën tuaj. Unë mendoj që janë pjesë të një puzzle që është ku dhe Shqipëria bën pjesë. Është të gjitha këto që përmendet ju janë të vërteta. Por ajo që ka ndryshuar dhe siç është edhe fakti që është Merkeli në krye, ka qenë Merkeli në krye të Gjermanisë, që edhe ju ishin dakord, që ajo ka kishte një lloj dashamirësie edhe personale. Sigurisht, domethënë nëse mos qellonte Merkeli, mund të qellonte një tjetër. Ose ne mund të ishim futur dhe më përpara, nëse nuk do bënim në mënyrë të vazhdueshme gabime nga më banalet. Por mund të kishim qenë, domethënë ne kemi qenë vendi i parë në Ballkan që kemi nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi me Bashkimin Evropian, përpara vendeve të tjera të Jugosllavisë, Kroacisë edhe Slovenisë. Para në Kosovës. Po. Nëse ne do ta kishim vazhduar në atë rrugën tonë, nëse nuk do ta kishim bërë vetes, atëherë sot ne do të ishim një vend antar, mendimi i cili do të merret për të lejuar futjen e vendeve të tjera të Ballkanit. Në këtë rast, për të treguar që 90% e përpjekjeve duhet i bëjmë neve. Pika e parë, pika e dytë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, është që futja në Bashkimin Evropian nuk është qëllimi vetvete. Miqtë e mi dhe kolegët e ndryshëm ndonjëherë shokohen kur u them që qëllimi jon nuk është futja në Bashkimin Evropian. Qëllimi jon nuk është futja në Bashkimin Evropian. Qëllimi jon është ndërtimi i institucioneve europiane në Shqipëri. Do duhet ishte qëllimi jon. Apo është qëllimi jon? Është qëllimi jon, sepse në mënyrë subkonsciente, për shembull ne tash emigrimi kaq i madh nëpër masa kaq të mëdha drejt BE-s, nuk bëhet sepse drejt Gjermanisë, Francës etj. Nuk bëhet për mendimin tim vetëm sepse duhet të largohen nga Shqipëria, por sepse në këto vende ose vetëm për një rrogë më të mirë, vetëm sepse institucionet janë më të mira. Nëse do kishim një drejtësi që është si në Gjermani, një rend që është si në Francë, një ekonomi që është si në Danimarkë etj. Me radhë, domethënë pse do të largoheshim nga ky vend ku vinë turistat për të kaluar 15 ditë, për të shkuar në një vend si, nuk e di, Belgjika, ku bie shi 260 ditë vit, ose si Finlanda, ku bën -4 gradë temperatura gjatë verës, për shembull, vendet e veriut. Pa egzageroj pak, por për të thënë që nëse ne do kishim institucionet e BE-s në Shqipëri, do vinin dhe evropianët në Shqipëri. Domethënë evropianët perëndimor në Shqipëri. Nuk do largoheshin shqiptarët drejt perëndimit. Largimi është edhe natyrës ekonomike. Njëri që merr montim, mund të ishin institucione ato, po me rrogat që janë. Danimarka ka një sex appeal, që ti se refuzon dot. Është e vërtet, por tashti, domethënë gjatë viteve të fundit po vëret një fenomen ku largohen jo vetëm individ që janë të varfër dhe kanë kërkojnë rroga më të mira, të ardha më të mira, ajo që sapo e thatë juve, po largohen edhe individ të klasës së mesme që kanë vende pune, shtëpia të tyre, apartamente të tyre dhe rroga komfortabël për nivelin e Shqipërisë, po largohen sepse duan mjedis më të mirë, duan mjedis më të pastër, duan trotuare dhe rrugët, duan kënde lojrash për fëmijët, duan mundësi shkollimi më kopshti etj. Më të mirë për fëmijët etj. Ky është problemi kryesor i emigrimit tash. Duhet këtë bëj, Ardian, megjithëse kjo është, unë e di që ti nuk para aventuron biseda të tilla politike kur vjen puna tek analiza e situatës konkrete politike në Shqipëri.
sepse ti mendon që kjo mund të komprometon të besueshmërinë tënde publike apo jo. Përgjithsisht, ata që bëjnë punën tënde kudo, nuk para aventurohen kështu kur kërkohet flasin për të majtën dhe të djathën për dialektikën demokratike. Megjithatë, unë po jap një opinion timin, edhe shumë njerëz ikin, sigurisht për arsye ekonomike, për arsye që thatë ju, por mbi të gjitha për shkak të faktit që klasa politike në Shqipëri, her pas here, me papërgjegjshmërinë më të madhe ka provokuar kriza që ne mund t'ia kursenim vetë, se kriza të natyrës politike që krijojnë ide në një vend jo stabil, në një vend ku ndodh gjithmonë një tërmet, jo vetëm tërmet fizike, po ndodh gjithmonë një tërmet. Që më mirë ti kish një vend ku s'ka tërmet, ku shqet. Është e vërtet. Me një sugjerim të vogël nëse më lejoni, ju thatë një vend jo stabil, nuk do thoshe një vend super stabil, sepse paktën për sa i përket klasës politike, sepse domethënë janë shumë të rralla vendet. Eksakt. E bëra me njerëz të ancekën të bisedë. Qoftë shikojmë vendet perëndimore, vihet re një rotacion, domethënë çdo 4-8 vjet të udhëheqësve politik, jo vetëm kush është në krye të shtetit, institucioneve shtetërore, por edhe në krye të partive, institucioneve të tjera, dhe gjithmonë kemi fytyra të reja. Flisim që para për Macronin, po flasim për Gjermaninë e tjera. Në Shqipëri janë të njëjtat fytyra që janë prej 30-35 vjetëve, edhe që nuk ndryshojnë. Unë kisha një monolog timin edhe e përmendja këtë gjë, surdadia. Por në bisedën me njerëtarin, unë veçova edhe Malinezi, se më kujtua Malinezi, edhe Malzi se një dhe gjë. Po. Kështu që ne jemi dy vendet jemi unikale të drejtim. Që kemi një klasë politike të kalcifikuar, ne bjem dakord vetëm i ndjekim nga brava, i duart kasim, i shkojnë urmitije, tubime. Besoj që është një fazë maturiteti, domethënë edhe një kombë, edhe një komunitet, një etni siç jemi neve shqiptarët, kërkon kohën e vet për të rritur, për të formuar, për të hapur horizontin, për të thelluar dijet. Kështu që ne harrojmë që para 30 vjetëve ne kemi qenë një vend ku vinim kanoçet e Coca-Colës ke bufeja. Edhe duam që mbas 30 vjetëve neve t'i shpjegojmë botës ose vendeve tona të Ballkanit të rrotullt si funksionon demokracia. Kërkon kohën e vet. Kërkon ai brez që ka lindur atë kohë, brezi im, na kërkon të mësojmë dhe të edukojmë brezin e ri që ta ketë natyrale sjelljen përkundrejt principeve demokratike. Nuk duhet të harrojmë gjithashtu edhe faktin që sot po jetojmë në një rrëshqitje mbrapsht të demokracisë në disa vende të tjera. Mjaftojmë të shikojmë vendet rreth rrotull, disa vendet e Evropës lindore ose edhe në botë, ku sisteme mikse rreth rrotull çfarë bëra? Kë keni parasysh? Mund të shikojmë, domethënë, nëse shikojmë raportet e fundit të Freedom House, shikojmë një rrëshqitje në principe demokratike edhe në vendet e rrotull, por edhe në vendet tona. Edhe kemi parasysh Hungarinë, Poloninë. Hungaria është poster child, domethënë flamurtari që ilustrohet gjithmonë, ndoshta nuk dua ta kritikoj Hungarinë se do kanë zgjedhur mënyrën e tyre, por për sa i përket këtij sistemi, vihet re që po tentojnë të divergjojnë gjithmonë më tepër nga sistemi domethënë kryesor ose mainstream, që është tash demokracia liberale që është në Evropë. Për të kthyer pak tek dashamirësia që kanë manifestuar partnerët ndërkombëtar në momentet e fundit para se vim mbledhja e Zagrebit. Ka të bëjë tragjedia që na ndodhen me tërmetën, se duket si u krijoi një lloj kështu mirëkuptimi dhe empathie jashtë ajo situata që na ndodhin ne. Edhe kjo u manifestua edhe fakti që u mblodhen shumë para. Nuk besoj. Tërmeti nuk besoj të ketë lidhje me këtë vendim, përndryshe në Turqi kanë rënë shumë tërmete, edhe nuk historikisht është vend që është në bashkimin e dy pllakave tektonike, dhe nëse lidhim tërmete me zgjerimin, këtë rast tërmeti duhet na largojë nga BE-ja, si në rastin e Turqisë. Me Turqinë më mbyllet goja, Turqia është një vend. Konflikti ose marrëdhënia e Turqisë me Europën është shumë e komplikuar, shumë komplekse. Është e vërtetë, është fatkeqësisht, domethënë, ndoshta do të ishte shumë më pranë Europës se sa është tash për momentin. E para, e dyta, për sa i përket shumës të hollave që janë mbledhur, shuma ishte me të vërtetë e konsiderueshme, totali, por ai total përbëhet edhe nga kredite, edhe nga grante, dhe kjo është e para. E dyta, edhe ato grante, domethënë që janë realokuar Shqipërisë, nuk janë grante që nuk ekzistonin përpara, domethënë nuk e dim, duhet të dihet saktë sa përqind ta zëmë me 300 milion ose 400 milion që janë grante,
kanë qenë më përpara të alokuara për Shqipërinë dhe mbas tërmetit kanë kaluar nga linja buxhetare të zënë mbështetje bujqësisë, ke linja buxhetare mbështetje ose rinovim kundrejt tërmetit. A mund të jetë kjo? Sigurisht. Domethënë kanë qenë të alokuara një linjë të zënë 10 milionë euro mbështetje për nuk e di, monumentet e kulturës, rinovimin e monumentet e kulturës para tërmetit në Shqipëri, mbas tërmetit mund të jetë thyer në riparim të monumenteve të kulturës për tërmet. Megjithatë, konferenca e donatorëve u lexua nga një masë e madhe njerëzish si një sukses. Nëse mund t'ju sugjeroj, u prezantua nga një masë njerëzish si sukses. Po nuk ishte, thoni ju. Nuk është problem sot në një kontekst të tillë botëror, ku shkalla e kredisë nga institucionet ndërkombëtare është shumë e ulët, 0.5-2% për të marrë kredi. Shqipëria mund të marrë kredi sa të dojë. Nuk është problem. Marrja e kredisë nuk është sukses. Po blodhen 400 milionë euro donacione. Po, me këtë klauzolën që duhet sqarohet, domethënë sa kanë qenë nga këto 400 milionë, kanë qenë më përpara të alokuara për Shqipërinë. Edhe në konferencën prej tërmetit kanë kaluar nga, nuk e di, nga lehtësimi i borxhit për shembull në rastin e Italisë, kanë kaluar në lehtësimin e borxhit për tërmetit. Një gjë e fundit, mund të ndodhi që Maqedonia dhe Shqipëria të ndahen edhe këtë herë? Me kaj tendencë për të ndarë, edhe në fakt janë ca diferenca që duhen evidentuar, edhe ne i kemi hyrë në akt Maqedonisë, Maqedonia është para nesh. Maqedonia ka bërë në fakt, siç e mendojmë neve, në Institutin për Bashkëpunim dhe Zhvillim, Shqipëria ka bërë shumë më tepër se çdo vend i Ballkanit. Me reformën e drejtësisë, ne kemi bërë diçka që kur e u shpjegojmë të tjerëve me pak shifra, si për shembull krijimi nga zero ex nihilo i 11 institucioneve të reja në drejtësi, ristrukturimi total i 4 institucioneve ekzistuese, ndryshimi i 1/3 së kushtetues. Vetëm se ju po e konsideroni a priori një sukses, duhet parë. Jo, nuk është mbyllur akoma. Nuk e përmenda fjalën sukses. Thash që ne kemi bërë diçka që është me të vërtet e pa imagjinueshme. Macroni nuk po reformon dot sistemin e pensioneve në Francë. Kanë 15 vjet francezët që po mundohen të bëjnë një politikë, që nuk është politikë sociale, është një pjesë e politikës sociale, nuk po e bën dot. Neve po na kërkohet në 4 vjet të reformojmë kemi reformuar 1/3 e kushtetutës. Për të kthyer ke Maqedonia. Maqedonia ka ndryshuar emrin. Është shumë e rëndësishme, është shumë vizibël si mas, edhe i prek njerëzit e kuptojnë, njerëzit e thjeshtë e kuptojnë. Por po i kthehem edhe një herë vendit tonë. Vendimi i fortë ishte. Po të ndrosh 1/3 e kushtetutës, gjatë një bisede nuk po e bën, më bën shumë përshtypje reagimi që kemi neve për kundrejt ligjit dhe kundrejt kushtetutës. Në një bisedë televizive që ndoqë rastësisht, i ftuari thoshte që ka është dëmtuar kushtetuta. Edhe prezantuesi i emisionit i thoshte e ça pastaj. Unë në këtë moment do të kisha lënë emisionin, do ishe larguar. Domethënë, ne po flasim, ne kemi ndruar 1/3 e kushtetutës. Duhet lënë kohës, thoshte François Mitterrandi këtë të njëjtë. Duhet lënë kohë. Vetingu ka ecur. Në një farë mënyrë është një nga sukseset më të prekshme. Vetingu është sukses, më quhet sukses. Më të prekshme, edhe është normale sepse reforma në drejtësi u konceptua rreth vetingut dhe mbi vetingun. Ne në hulumtimet që po bëjmë, kemi gjetur që periudha mbas vetingut ka pasur mangësim planifikim. Ka pasur mangësim planifikim në burimeve njerëzore, burimeve financiare, rregullave të brendshme të procedurës së këtyre institucioneve të reja që janë ndërtuar, infrastrukturës, tavolina, kompjuter, letra për të printuar, printera etj. Marrëdhënieve ndërinstitucionale, transparencës me publikun, po është një sistem që po ndërtohet nga zero. Dhe se vetingu është hapi i parë, e garanton që u çmontua sistemi i kalbër, por nuk ke pasi shpresë që do ndërtohet gjë e lezetshme. Kjo është për të parë. Është shumë interesante kjo që përmendi juve, sepse në fakt edhe duhet parë edhe ideologjia mbrapa vetingut. E gjithë kjo ideologji për të shtrënjuar korrupsionin është bazuar në ato që ne i themi qasja represive, qasja e kamzhikut. Në shoqëri si këto shoqëritë e Ballkanit, qasja e kamzhikut është paksa problematike sepse ne jemi shoqëri klanore. Domethënë, nëse kamzhikun, varet kush e ka kamzhikun dorë. Nëse kamzhikun dorë e ka klani që është në pushtet, ose grupi që është në pushtet, atëherë mund të përdoret eventualisht për të dëmtuar pjesën tjetër.
Ajo që duhet, por në rastin e vettingut është shumë e rëndësishme. Ajo që neve prekonizojmë në gjetjet tona është që përveç se vettingut ose qasjes represive, duhet stimuluar në mënyrë shumë të fuqishme edhe qasja emulative. Duhen identifikuar rastet e mira, institucionet pozitive, dhe ka shumë, ka disa raste, institucionet vogla që janë të padukshme, departamente brenda institucioneve publike, që punojnë shumë mirë, punojnë në mënyrë institucionale, të përsosur, agjenci të ndryshme, publike, që askush nuk i shef, sepse nuk krijojnë probleme. Ato raste duhen identifikuar, duhen analizuar dhe duhen promovuar, edhe duhen shtyrë të gjitha institucionet publike që të konvergjojnë drejt atij shembull. Ka shumë agjenci të tilla? Ne kemi identifikuar disa dhe me të vërtetë, domethënë është një qasje që ne mendojmë mund të ecin në Ballkan. Janë agjenci qeveritare apo shtetërore? Po, agjenci shtetërore. Shtetërore futet dhe qeveria. Ke ka befasim me të gjitha, sepse përgjithsisht unë jam pjesë e përsetimit popullor, që administrata publike shqiptare, që administratë dembele, ineficiente, me njerëz që nuk janë skilled. S'është vërtetë? Është mendimi i përgjithshëm që në një farë mënyrë përforcohet edhe nga fakti që dalin gjithmonë problemet media. Por ka njësi, ka departamente, ka agjenci që funksionojnë në mënyrë shumë të mirë, që kanë rregulla qeverisje të mira shumë të mira, që kanë rregulla prezidoriale shumë të mira, që kanë rregulla të integritetit dhe të etikës që funksionojnë. Ma ilustro me një emër. Qofse do mlejoni që ta mbaj, se për momentin nuk i kemi bërë publike akoma rezultatet e hulumtimit, por shumë shpejt, besoj brenda prillit, do dalim me të paktën një rast të cilin po e studiojmë në thellësi. Okej, lajmi mirë, sidoqoftë. Falenderoj shumë që ishe këtu. Kënaqësia ime. Mirë, dhe kjo është biseda që unë pata me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare, apo mund të emërtohet kështu. Bashkimi Integrimit dhe Bashkimit Evropian. Por në terma konkret, Ardian Haçkaj është dhe përfaqësues i një agjencie studimore, Instituti, që quhet Instituti për Bashkëpunim dhe Zhvillim. Kjo është biseda pra që unë pata me Ardian Haçkaj, është biseda e fundit për sonte, ku unë kam pasur të ftuar gjithashtu në Eritan Cekën dhe Selami Xhepën, bashkë do shifemi, kjo është fundi Provokacijës, bashkë do shifemi ditën e martë në orën 21:00 deri atëherë tung.